Kryeparlamentari Kadri Veseli nga afër sot ka takuar prodhuesit e përdrinisë ku fillimisht në krusht të vogël ai ka takuar dhe ka bashkëbiseduar për të gjitha mundësitë avancimit të bujqësisë intensive si njëra ndër branshat që duhet avancohet me prioritet. Kryeparlamentari bashkëshoquar nga zëvendësministri i bujqësisë Kurtan Kajtazi, zëvendësministri i punëve dhe mirëqenies sociale Hasan Hasani, këshilltar të kryeparlamentarit, kryesues i kuvendit komunal të Prizrenit Kujtim Gashi dhe zyrtar tjerë të komunës bashkarisht fillimisht vizituan sipërfaqet e mbjella me spesa të familjes Soti në krusht të vogël ku nga afër edhe u njoftuan me prodhime të vendore, prodhime që i duan shumë Kosovës. Pas kësaj ai ka vizituar pastaj edhe serat e profesorit tani në pension Ramadan Dajçit në Piranë ku nga afër ka pamundin dhe angazhimet e profesorit bashkë me familje që ka bërë për prodhimin e trangëve kualitativ. Me këtë rast kryeparlamentari për televizionin ton ka theksuar, bujqësia duhet jetë djegë prioritare e transformimit ekonomik në Kosovë dhe të kemi prodhime sa më shumë vendore, ka potencuar kryeparlamentari Kadri Veseli. Bujqësia duhet jetë djegë prioritare e transformimit ekonomik në Kosovë, krahas zhvillimit të ekonomisë lirë private, veçanërisht iniciativës të ndërmarrësisë, investime që mund të vinë edhe nga jashtë, nga diaspora jonë dhe investitorët e huaj. Unë jam jashtëzakonisht i kënaqur me punën e këtyre njerëzve që jetojnë me djersën e vetë. Kemi të bëjmë me produkt i cili është tepër biologjik, i cili është tepër i shëndosh, prodhohet nga vetë njerëzit tonë. Ajo krejt çka duhet është që ta transformojmë këtë veprimtari dhe shpirt ndërmarrësie, cili është aktualisht mirë tradicionale, në një bujqësi intensive, e cila prodhimin e parë e finalizon. Kjo është edhe arsyeja pse sot kemi qenë krush dhe tani jemi këtu në Piranë. Prodhimi i jonë tjetë edhe i finalizum këtu në Kosovë, në njërën që ta zvoglujmë importet cilat janë duke dëmtuar ekonominë e Kosovës, janë duke dëmtuar gjepin e konsumatorit dhe të inkurajojmë prodhuesit tonë vendor që të kënë prodhimet e tyre një të në ku edhe të kënë plasman edhe për eksport. Besoj se investimet janë në rrugë të mbarë në Kosovë dhe kemi pasur në vitin 2007 kemi pasur vetëm 300.000 euro për bujqësi, kurse tani mendo kemi 46 milionerë, por ka dhe shumë nevoja dhe po mundohemi të jemi më afër, po kështu edhe për sëmundjet e fundit që tashmë ka filluar dëmsh problemi dhe ka filluar edhe vaksionimi baktive, ka folur kryeparlamentari Veseli. Unë besoj se jemi në rrugë të mbarë veçanërisht në bujqësi. Kene parasysh të në vitin 2007 kanë qenë vetëm 300.000 euro ndara për subvencione grante, aktualisht kemi 26 milion euro. Por ende nuk është mjaftueshme, ka ende shumë fermer cili nuk janë të përfshirë në këto grante, asë në subvencione, veçanërisht në grante, po vlasë në subvencione mund të ketë bonesa, si do që tjetë, ne po mundohem të i qëndrojmë afer fermerve, njerëzve që punojnë. Kam qenë, jo vetëm këtu, kam qenë edhe kur ka qenë pjesa e fermerve me baktit, veçanërisht nga smundja fundit që lau atakuar. Jam jashtëzakonisht i kënaqur se kam filluar vetëm iniciativat për dëmsh shpërblimin e këtyre atyre fermerve, në njëjtën kohë vaksinimin si mas preventive që mos shkaktohet dëmi më i madh, por ne do të vazhdojmë të ndihmojmë. Bujqësia ka perspektivë në Kosovë, rinia do të me qenë krenare kur merret me bujqësi dhe do të jetë një nga elementet prioritar veçanërisht investimeve nga qeveria Republikës Kosovës. Kjo do të jetë një inkurajim edhe për këta profesori historisë, një të nkohë fermeri i jashtëzakonisht i suksesshëm, i cili plason produktin e vetë tregun kosovar e besoj shpejt me pak ndim nga qeveria do të jetë edhe për eksport. Profesor Ramadan Dajçi tha se këtë që e kam përjetuar sot është dita më e lumtur që kryeparlamentari i Kosovës të vije në këtë fshat tonin. Mendimin reciproke duhet jemi në bashkëpunim me qeverinë, ka përositur profesor Dajçi. Kur ditë më të lumtur që të vi kryeparlamentari në fshatin ton të vogël, prandaj ju dëshiroj qeverisë Kosovës sukses, bashkë me ne, ndihma reciproke duhet jetë edhe nga popë dhe nga qeveria. Said Hoti, prodhuesi specave, me këtë rast shpjegon se me këtë punë nuk mund të jetohet, por mund të mbijetohet, sepse vetëm për të jetuar nuk arrihet kështu. Jetu, se me fitu shumë, jo, po me gjallë, si thëmë na këtë nashe me gjallë. Sa hektar kërë me speca? Me speca kom 3 hektar kësur, 3 hektar 20 hektar. Në herë me gjujtë speca, për shumë, për në qëmë 3 hektar me gjujtë. Po në 3, jo, me gjujtë, jo.
Kryeparlamentari Kadri Veseli dhe Buqit, sidomos këta nga Pirana dhe fshatra tjera të Përdrinis, me këtë rast u dakorduan që në të armën të gjendet mundësia që të gjitha hapësirat e fushave të Përdrinis të futen në sistemin e ujitjes nga sistemi Radonicit. Për çka kryeparlamentari Veseli dhe ministri i Bujqësisë Kajtazi shpresojnë se në vitin që vjen këtë drejtim do të punohet më shumë.